Zonja dhe zotri, së bashku me Irish Reshdën, ju themi të gjithve sot në këtë emision mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma gjithë shikuesve të Studio Sport, si çdo të hënë në 23:10 ne jemi bashkë me ju. Ndjes për zërin tim për shkak të virozës, por që normalisht nuk mund të mungonim edhe në këtë emision të radhës. Të nderuar miq, kemi nisur çdo rubrikë ndryshe, për vetë faktin se të tilla kanë qenë ngjarje dhe zhvillimet. Ju e kuptoni. Ndryshe jemi edhe në emisionin e sotëm. Nuk kemi më atë entuziazmin. Kishim shumë për të folur për futbollin, për rezultatet e arritura. Kishim shumë për të thënë në atë festë të madhe të volejbollit. Por ndofta jeta është e tillë që e ndan në një fieperi si jetën ashtu edhe vdekje. Megjithatë, ju e kuptoni të nderuar miq, pse e kam fjalën. E kam fjalën për atë lajm të trisht, për atë ngjarje të trisht që ka ndodhur pikërisht ditën e djeshme dhe sot ne kemi thënë lajm të mirë, u prefsh në paqe Teodor Vaso, mjeshtër i madh. Ikon, të gjitha epitetet mund t'i vinja dhe të gjitha kanë kuptim për atë njerëz. Por të nderuar miq, ne sot do të flasim në pjesën e parë të emisionit pikrisht për të figurë të madhe të sportit korçar. Kam dashur dhe jam munduar të bëj pak një përzgjedhje për të gjithë të ftuarit tanë, për të përcjellë ato çka kanë si kujtime, për ato çka njohin nga kjo figurë, të gjithë e njohin, i madh e i vogël, Teodor Vason, atë ikon që kushtovi gjithçka sportit, por nuk ishte vetëm një sportist i madh, ishte edhe një njerëz i madh, ishte një njerëz i mirë. Ishte një njerëz që edhe në këtë studio ka dhënë kontributin e vet të jashtëzakonshëm. Të nderuar miq, qëndroni me ne, bashkohuni me ne për të përcjellë dhe për të ndarë së bashku ato emocione që natyrisht të vinë edhe në momentet e tilla. Janë lotë në rastet e tilla që transmetohen, por ne do të thoshim që edhe dhimbja kthehet në një në forcë, kthehet në qëndrueshmëri dhe ne do të mundohemi atë të bëjmë sot në studio. Megjithatë, unë po i prezantoj me të ftuarit, të cilët do të jenë pjesë e këtij emisioni të sotëm. Po filloj me Dimitra Xhamazin. Xhamazi, mirëmbrëma, duke se edhe ju sot jeni pak i heshtur, megjithatë do të mundohemi gjithë së bashku ta kalojmë këtë moment dhe le të sjellim pak atë mik tuaj të madh. Fatkeqësi e madhe, vërtet, fatkeqësi e madhe për një person që dio nda nga jeta dhe sot i dham lam të mirën e fundit, por ai do mbetet gjithmonë i gjallë në mendje dhe në zemrat tona, sepse i tillë ishte në çdo vend, atje ku punoi dhe jetoi, ai krijoi marrëdhënie shumë të mira. Ishte një njeri që nuk përtonte të merrte, jepte dhe gjithmonë që shumë korrekt me fjalët. Do të kemi mundësi të flasim me gjerësisht. Po. Po do të vazhdojmë me prezantimin të, kam Egli Malsin, mik e këtij emisioni, i cili nuk thot asnjëherë jo për të qenë pjesë e këtij paneli. Egli, e nisëm ndryshe sot emisionin. Natyrisht ju e njihni Vason ashtu si edhe ne, edhe pse i përket një brezi më të ri. Por do thosha që njerëzit kur ikin dhe lënë një kujtim të mirë, atëre besoj se e kanë bërë atë, e kanë marrë atë, e kanë dhënë atë misionin. Hektor Kaplani, specialist futbolli, drejtor i ekipeve kombëtare rajonale. Hektor, ju jeni një prej atyre që dorën e Teodor Vasës e keni ndjerë edhe si sportist, edhe si trajner, edhe si bashkëkushtar në botën e treningut. Çfarë ke ndjerë? Para një më mbrëmë. Në kohë që ju flisnit ose kolegët tu, më kujtoj që në krahu tim gjithë po në krahu e djetë, ka qenë një profesor të gjithë. Tek ditën sot, në dhe ftesa ku ndërë e emision, a tjetëm, si kur e kemi këtu në studio, edhe janë dhe këtë të tajshën që a i gjithë mund në ngellet në memorie tonë, në psikologjin tonë, në ato të mirat e ti, në korekcin e ti, në atë profesionalizmin e ti. Gjithmonë këshillu si mirë, për mua ka qenë gjithmonë një këshillu si mirë. Kam pa për fatin që kam punuar me vite të tëra, edhe si kolegë, o dhe kur ka qenë trajner, edhe si baba i shokut tim të ngushtë, Arben Avaso. Okej. Okay. Kam një futbolist ekipit Skënderbeut, Rej Pecanin. Rej, naturisht, nuk e di, sa njohje ke për atë mjeshtër të madhë? Pa dushim që kam njohje, edhe pse mund të jem pak i vogël në mosh, por duke qenë një djalë korçar, duke u rritur në ekipe zinxhir të Korçës, pa dyshim që e kam dëgjuar emrin e një legjende si Teodor Vaso, ndoshta nga trajnerët, nga prindrit ose nga dashamirësit e tjerë të futbollit, por patjetër që e kemi dëgjuar si emër dhe
kemi dëgjuar dhe historinë, atje pse jo edhe jemi frymëzuar prej ti. Më pëlqeu shumë. Më pëlqeu xhambazi kjo që të paktën re i tha dhe ja si transmetohet dhe kjo më pëlqeu. Por të nderuar miq, më lejoni që në emër të redaksisë të sportit këtu në RTSH Korça, unë t'i shpreh ngushëllimet familjes. Së bashku me mua bashkohen të gjithë stafi i këtij televizioni për t'i thënë Teodor Vasës u prefsh në paqe. Por le të mësojmë dhe të shikojmë çfarë ka ndodhur sot. Është një kronikë e përgatitur nga gazetaria Konstanca, koçi e cila na përcjell ato momente që do thoshim ishim momente e lamtë mira. Regjia, kronikët, lutem. Korça i ka dhënë sot lamtë mirën legjendës së futbollit korçar Teodor Vaso, i cili u shua një ditë më parë në moshën 82 vjeçare. Kanë qenë të shumtë miqt, kolegët e qytetarët që kanë marrë pjesë në homazhet në nderim të tij, duke shprehur edhe ngushëllimet për këtë humbje të madhe. Një emblem e qytetit Korçës dhe jo vetëm, por e mbarë Shqipërisë, sepse i til ka qenë në të gjitha drejtimet. Një edukator, një prind, një familjar i shkëlqyer, një futbolist me emër, gjithë jeta e tij është futboll, është sport, sepse i til që Teodor Vaso. Teodor Vaso, legjende madhe e sportit korçar dhe atij shqiptar. Ka qenë një njeri i fuqishëm, një përgatitje fizike për t'u admiruar, mbrojtës i talentuar, një për një, me ekipin e Skënderbeut ka qenë dhe kapiten skuadre, ka qenë edhe trajner, jeta ati është e mbushur plot lavdi. Për mua ka qenë kënaqësi që të njëshë nga afër me Teodor Vason, edhe jam i sigurt që të gjithë do t'a kujtojmë me shumë nderim, me shumë respekt. Trashëgimia që i ka lënë është e jashtëzakonshme për njerëz të tillë dhe për vlerat të tilla në fushën e sportit, të kulturës, të artit, duhet bëjmë sa më shumë. Vaso ka bërë 46 ndeshje ndërkombëtare, nga këto 20 me kombëtaren, si lojtari me më shumë takime nga futbolistët korçar. Ikona e futbollit do të mbahet mend gjatë për ndeshjen e vitit 1967, ku luajti për 30 minuta me këmbë të vrarë dhe të enjtur kundër Republikës Federale Gjermane. Teodor Vaso mban dekoratat mjeshtër i merituar i sportit, medalja art dhe emblema e art e Korçës. Kronika që ndoqim në isolit e Dorvason disi ndryshe, ashtu si që nuk do deshim kur të shikonim një gjithë të tjilë, por unë të nderuar miq do të asil në një formë tjetër. E them këtë pasi për vite me radhë, Teodor Vaso ka qenë ullur në këto koltuqe të këti emisioni, me opinionin e ti, me mendimin e ti, a i ka dhenë mesaje, ka analizuar të gjitha ndeshjet, dhe naturisht në sot si kur e ndihem që e kemi gjallë në këtë studio, por unë do të asilë për ju në një formë tjetër. Regjia më të më japë materialin që kemi përgatitur. Arrestimi 352 është një nga arrestimet më i teku i libruar, ku shprehë dhe thuet, se nuk më flasë për ndeshjen, po ata që aplikojnë këte, sepse në radhë të parë, ka tregusit janë pesa, dhe më 3-5-2, krijon një popullim brenda mezit fushës, ku bëhet fjalë në filozofinë e futbolit, që ata që kapin mezin e fushës, janë në të prirur për të kapur rezultatin që kërkojnë. Një, e dyta, kur jemi me një rreshtim 3-5-2, lojtarët e peshës janë 5 veta të cilët mund të shkojnë në mënyrë të alternuar, të bëjnë 4 veta në sulm, ose 5, edhe të bëjnë 3-2-5, ose të bëjnë 5-3-2. Do më dhëmë, pikërish, kjo peshe, kjo numër ka që i populluar i mezit fushës, të rikonë mundësinë për të dhe një loj me elastike edhe për të qenë ma afer ndi mesave që mund të bëjnë repartet ndaj njëve ratitës. Por që do të përgatitje fizike kam përshqypjen, profesor, për lojtarët e kraut? Po pa titër. Po për titër, këta lojtar që do venë në mbrojtje, do venë në sulë, të cilët të zhidhen nga aftësit e trenerit, nuk ka se mungon kjo, ata ja do të binë këta, sepse lojtarët që janë teknik të tipit, për shumë të Bledi Shkembet, që janë lojtarët të cilët janë virtuozë në mënyrën e të organizuarit, janë lojtarët të tjere, si që kishim atë Berishën ne, që ishte lojtar i kraut i sulmit të djathë, shkon të deri në majtë të sulmit, të theshe dhe mraba. Normalisht që të shumët kanë qënë të apasionuarit pas sportit, pashtu edhe miqë që
i kanë dhe lamtumirën e fundit sot Teodor Vasos. Unë edhe ditën e sot me gjatë omazheve kam biseduar edhe me profesor rektorin dhe aty kemi biseduar se është edhe një mik tjetër shumë i mirë i Vasos, i cili është tashmë dhe ne kemi mundësuar një lidhje telefonike, është pikërisht Nexhit Haxhiu, është miku, një nga miqtë më të afërt të profesor Vasos, që do të mundohemi ta kemi në një lidhje telefonike, pasi dha i ka dashur t'i jap ato kujtimet e ti me Teodorin, dhe normalisht që e mirë presim. Po, mirë mbrëma, zotin Nexhit, më dëgjoni? Mirë mbrëma, po si. Së pari të shpreh ngushëllimet e mia për humbjen e njërit prej miqve më të afërt që ti ke dhe faleminderit që je pjesë e Studio Sport ditën e sotme. Faleminderit edhe juve dhe jemi të trishtuar dhe ne familjarisht për humbjen e Totos. Profesor, urdhoni. Do të deshim të të kishim në kushte të tjera për të na dhënë opinioni, për të na folur për futbollin, por jeta kështu e ka. Ndofta ju jeni një prej atyre që keni qenë bashkë lojtar, mik familje, të gjitha keni ndarë gëzime dhe idhërime. A mund të na sillni nga kujtesa juaj diçka të veçantë, si e keni njohur Teodor Vasën? Po, Teodor Vasën unë e kam njohur në kohën që përgatiteshim që të shkonim ushtar dhe duke qënë se edhe në moshë jemi parafërsisht ndryshoj me një vit ose dy nga njëri tjetëri, pa. Unë pak me i vogël. Por, ndërko, njoha një njeri të mirë, një familjar shëmbëllor, që shumë shpejt, nëse mu themi me atë gjuhën e popullit, në ngjiti, i thuash, edhe muhabeti, dhe ndërko, takova një lojtar të një klasit lartë, i cili kishte një kondicion të veçantë, fizik, një lojtar vërtet i shpejt, por edhe me një teknikë racionale, do të thoshja. Profesor, unë të pak të kam dëgjuar që Teodor Vaso ishte një prej atyre mbrojtësave që kalonte tek sulmi dhe në këto momente mund të themi që mbrojtja sulmonte. Pra duke se ishte me Vason ky hap i madh, apo gaboj? Është vërtet, sepse Vaso nuk ishte një mbrojtës statik pa. Dhe robi i zonës 16-es, por mbështet të sulmin. Në të njëtën kohë edhe kthehesh me njerë pasi përfundon të aksioni dhe përpiqesh të organizon të skuadën në mbrojtje që të neutralizon të veprime sulmuset kundështarit. Profesor, jo më kotë Vaso është edhe shënuës, si me ekipet ku ka luajtur me Skënderbeun, me Tiranën? Po, po. Ai ka shënuar edhe në ndeshje të tila me Tiranën dhe Skënderbeu po ashtu, por është daluar edhe në ndeshje shumë të rëndësishme si Uta e Aradit ishte i skuadër rumune, pa. Në cilën kemi luajtur atje. Por edhe skuadra qërnomore e Varnës, gjithashtu edhe një skuadrë turke të Fenerbahçes. Profesor, ju e njëni nga afër, si që thate dhe vetë, por desha të dinja pak në mënyrë të veçantë, disa karakteristika dhe Vasës në karakteri sportiv dhe në karakteri njërzor? Do të përpiqem të mbledh në mënyrë të koncentruar, sepse ai reflektonte vetë një maturi, ishte i kompletuar për nga ana intelektuale, në të njëjtën kohë po them edhe duke shivinde në një familje me kulturë dhe me një edukatë shëmbullore, i gjë që e bënte që të lidhesh edhe me shok dhe me miqë të tjerë, që të lidhesh miqësisht dhe të kryoni një shoqërit cilën ne admironim në atë kohë dhe e them pa rezervë këtë që tek Skënderbeu kemi gjetur djem shumë të mirë kundërshtar, po ashtu edhe tek Partizani kur Todua erdhi aty, por edhe në kombëtare.
Po profesor, dhe, ju keni plotësisht të drejtë kur thoni këtë sepse shumë e rëndësishme kjo. Sepse ne ju shikojmë shpesh që ju jeni së bashku ku ka veprimtari sportive, keni mbështetur njëri tjetrin, keni dhënë mesazhe dhe nuk portoni ta bëni një gjë të tillë. Profesor Beçiti, unë të falenderoj. Të falenderoj që ishe pjesë në emision me këto opinione që na dhe dhe të uroj shëndet. Të kesh një jetë sa më të gjatë dhe natyrisht të na përcjellësh me këto emocione sepse brezat e rinj duan të shikojnë. Faleminderit me gjithë ju. Do të thoshja që po. si rezultati i saj pa e shtuar, si thuash, bisedën me gjatë jashtë kohës tuaj, po. Që si rezultati një si thuash një kohë të gjatë dhe të një miqësie të tillë familjare, ne jemi lidhur ngushtë dhe me familjen e tyre dhe që na e shoqe todos na Marieta po ashtu edhe na fëmit e ti ne jemi miq të përjetshëm si thuashme. Po profesor, falenderoj dhe uroj që kjo misi të vazhdoj gjatë. Faleminderit me gjitha gjuhë për këtë opinion që na dhe në studio. E pranderuar miq, kishim... Me ndërqofsh edhe rofshi që e kujtoni edhe juve dhe lartësoni vlerat e ti, i evidentoni dhe gushlime dhe juve gjithë qytetit Korçës për këtë humbje të ndjeshme. Faleminderit me gjithë ju për këtë opinion që na ke dhënë nga Vlora. Ishim pra në linjë të drejtë për drejtë nga Vlora në këto momente me gjithë ju. Xhambazi, të gjithë kanë çfarë thonë për Teodor Vasa. Po, edhe gjatë gjithë ditës së sotme të djeshme, domethënë edhe në qytet, po dhe jashtë qytetit, në qytetet e tjera, domethënë emri Toto Vasos është lakuar dhe meriton të lakohet, sepse i tillë ka qenë. Ne kemi përmendur shumë herë dhe themi që Todoja ka qenë një figurë sportive, një figurë qytetare, një familjar i shkëlqyer në të gjitha aspektet, ai meriton shumë. Meriton shumë. Todoja që në të sa e njohu unë, domethënë që nga viti 1967 me radhë duke qenë pjesë e ekipeve të Tiranës, të Dinamos, të Partizanit, pjesë e ekipit kombëtar, pjesë e ekipit të ekipit Skënderbeut, Todoja ka lënë gjurmë kudo ku ka qenë. Merita e ti, ose kulmi, si të thuash, ka qenë në vitin 1967, në 17 dhjetor 1967, kur ai, edhe në shkurt të vitit 71, kundër ekipit Gjerman, që bënd të mundur që eliminuan ekipin Gjermani përndimore. Ka qenë mbrojtësi majt, ai ka luajtur në disa pozicione, edhe stoper, edhe mes fushori majt, edhe atë që thamë, do me thënë, filloj që në atë periudë, do me thënë, mbrojtësi i djatë dhe i majt të kapte më shumë majën e surmi, sepse të tërishte dhe kështu që them që Todoja është një figurë sportive që neve do të nëmbetet shumë gjatë. Profesor, duke kapur tek aspekti teknik, taktik, ju e përmendë taktik, por teknik, qëfar ti pare kishte? Qëfar kishte do një gjithë veçantë? Todoja në mënyrë të veçantë kishte forcën dhe shpejtësin. Forcën dhe shpejtësin që shumë i shpejt dhe me atë shpejtësin bulon të shumë roli i mbrojtësit të majtë, do më dhe që është, e ka shumë të domosdoshme shpejtësin për të mbuluar prapa shpinën e merad. To doja që edhe nga ana teknike, por sidomos nga ana taktike që shumë strikt, por atë që kishte më kryesore, to doja e kishte e stërvitjen gjenë më të shtrejnë. Vetëm atje mund të mos falë të fare. A i që pe ata sportiste që kur bënd të nxemi 25-30 minuta që bënim ne, ndronë të fanelën sepse atë e kishte qupë. Do më thënë që e i tili që në stërvitje nuk të falte. To doja, bajmen që vravi kembrën e djatë në kavile dhe arriti që lidhi, si që lidhim në kavile, nuk e përdorte me kembrën e djatë sepse kishte probleme. Dhe punoj shumë me kembrën e majtë, pas 6 muajve, pas një viti, i kam thënë me kë kembrë luan më mirë, sepse ti tash më duke si kur je majtë, do më thënë, kaq mirë e beri punonte, do më thënë, dhe ishte shumë, si thuash, atë qëllim që kishte vënë vetë zotarit. Po. Hektor, profesor Xhambazi përmendi pak në aspektin, sepse të flasësh për Toton do shumë kohë, por në aspektin teknik, taktik, si një futbolist me karakter. Ju e keni njohur në kushtet të tjera, e keni njohur si një profesor që ju ka trajnuar, ose ka trajnuar brezat e rinj. Në këtë kuadrë, qartë kishte të veçantë Toton?
dofta experiența, njohuri të formimi, sepse edhe një serti që kisha përgatitur, ai fliste me shumë pasion, madje edhe në shtypin e shkruar, ka bërë shumë artikuj që ndofta sot duhet të studiojnë edhe nga trajnerë të ri. Unë jam shumë dakord me atë që tha profesor Taqo, sepse kam patur fatin që edhe profesor Taqo ne kam patur trajner, edhe ai ka qenë pothuajse në të njëjtat karakteristika siç ka qenë profesor Todua, shumë korrekt. Shumë pasionant, shumë i afërt me neve, edhe me mua si trajner i ri, mbaj mend që në fillimet e mia në 94-95, e thashë kam patur fatin në të njëjtën fushë të stërvitemi. Ishte shumë i përpikt, ishte një këshillues i mirë. Unë mbaj mend që shumë merr, domethënë ka këshilluar mënyrën si duhet me ato mendimet e tija, me eksperiencën e tij. E kam njohur jo vetëm në planin e trajnerit, po e kam njohur edhe në planin e mësuesit, sepse në kohën ti duhet ta mbash mend sepse kemi qenë të dy, ndërkohë kur ne përgatiteshim për të shkuar në Universitetin e Sporteve, ai në palestrën e Raqi Qirinxhiut ku ka qenë mësues për vite me radhë, ka qenë një ndihmës e madhe. Domethënë jo vetëm në planin si trajner, si trajnus, po edhe në planin si edukator, e mësuesit, e edukatorit, sepse ta që besoj se më kupton që mësues është një vlerë më e madhe. Ne themi trajner, po trajner ka shumë, po mësues ka pak, dhe këtë dua të cilësoj te to, domethënë që ka qenë një mësues i mirëfillt. Egli, ne kujtohemi shpeshherë atëherë kur nuk i kemi njerëzit, fillojmë dhe flasim, fillojmë dhe i kujtojmë. A duhet të jemi pak më të kujdesshëm kur i kemi këtu mes nesh? Të paktën për njerëzit që japin për qytetin, gjithmonë duhet të ketë një vlerësim më të madh, pa e bërë diferencime për pjesën tjetër. Sepse janë figura në qytet që në një fushë të caktuar japin kontributin e tyre për të rritur lart emrin e këtij qyteti. E një nga ata është edhe Todo Vasa, i cili beston, nuk e din në jetën e tij personale, se po besoj që vlerësimet kanë qenë maksimale edhe për të, apo nuk e di në pjesën e dekoratave, të titujve që ai ka marrë. Besoj që ai e ka pasur gjithmonë vlerësimin në kohën që ka qenë këtu midis nesh. Dhe unë, duke qenë dhe më i ri në moshë se sa kolegët këtu në studio, e kam njohur shumë në këtë studio, ku ne kemi qenë në shumë biseda, në shumë emisione, edhe kemi debatuar, në shumë analiza në të mirë të punës, në debate sportive. Normal. Dhe unë e mbaj mend si një njeri të papërtuar në çdo ftesë që ai kishte në emision, në çdo bisedë që ai kishte në emision, në çdo analizë që ai kishte në emision, por jo vetëm, ishte aktiv edhe në shtypin e shkruar, edhe në rrjetet sociale, shpeshherë ishte shumë aktiv, shpërndante postime, foto, analiza, gjithmonë në koherencë të sportit. Do të qëndroj pak edhe unë, pasi ju thatë, po unë sot jam në një pozicion tjetër dhe do të flas pak, do të me lejohet të marrë dhe pak minuta, sepse minutat janë tuajat, por do thosha për të vazhduar atë idenë që Egli tha për vitesh me radhë, atje ku ti Egli e ullër sot, ka qenë Teodor Vasua, e kishte pak si vendin e ti, atje për të folur ndjeshe më komod, kemi debatuar gjambazi shpesherë, kemi qenë dhe së bashku në studio, kemi përplasur ato ide, mendime, por gjithmonë, jemi ndarë si miq, kemi qenë mirë kuptues. Absolutisht. Shumë pozitiv. Shumë pozitiv. Në mendime dhe në ide dhe në mendimet që ai na ka dhënë në lidhje me punën tonë jashtë studios. Ju si trajnerë keni ndjerë këtë. Ka qenë pozitiv në ato mendime që jepte. Kështu që unë e kam vlerësuar gjithmonë. Ai të dëgjonte, ai të respektonte edhe në fjalë, edhe në bisedë. Dhe në qovë se kalonte diçka biseda për sëri, a i nuk e shikonte me mëri, por gjithmonë që të nesmen, që të pas nesmen, që gjithmonë pranë dhe i pranonte këto debatet, sepse ishte mësuar me një pun të tilë. Një sportist i mirë, një talento, edhe një figure e tilë, gjithmonë kur debaton do t'ja për më të mirën, edhe në drejtim të fjallës e në drejtim të bisedës. Dhe a i gjithmonë ishte aktiv në këtë aspekt. Me gjitha të, ne e umbëm të odon, po s'kemi umbur lojin e ti, mendimin e ti, punën e ti që ka dhenë, sidomos edhe me të rinjtë atë që tha e këtori si edukator, në shkolle me ratë, po dhe në sport, sepse edukata është më shumë se sa profesioni që mundet. Kështu që them, do me thënë, umbëm të odon, po
nuk umbë figurën e ti. Dhe derisa figura jeton, nuk ka gjë më të madhe. Këtë duhet kemi të gjithë parasysh, të lejmë diçka pas. Apo Hector? Ai e ka lënë, do më thëmë, vetë puna e ti, vetë figura e ti, individualiteti ti, e ka lënë që në moshtëre, dhe gjatë kohë si ka qenë mësus, trajner, instruktor, drejtus. Unë ndërkohë kur fletë Tajqua, ne njeri të rëndësishme kemi sot në studio, si që është Tajqua. Një njeri që, kur unë kam qenë i vogël, veja në stadium, shumë i vogël, e mbaj mend preokupimin e tij, ato goditjet e dënimit të tij, ishte emblem, do me thënë, Tajqua, Todua, Jani Kaqi, Koço Dinella, nuk e di kë mund të arrojë një tjetër. Ka shumë emra, në qofse do të na mërziteshi. Do të na mërzitesh në bëjë xhambazi, sepse duhet të themi të gjithë, por do me thënë, jo, duhet të mësohemi që njerëzve t'ja u themi dhe kur i kemi. Po, pra, po. Romi e kapi shumë bukur atë, nga do njerë neve kujtojmi, t'i përmëndim, apo t'ju rezervojmë. Sot kam bërë një biset me disa miqë të mi, Tajqo, dhe kur kam vajtu në shumë stadiume të botës, për shumë, vëndi filanit është atje, vëndi filanit është atje. Gjithë që shumë e nuk e kam parë të stadiumi Skënderbeu me vitet të tëra, që pastaj u korrigjua, do me thënë respekti ka shi Tajqos, ka shi Todos, ta duhet ta kenë vëndin atje, sepse janë investus moral, fizik, janë emblema, kanë qenë dikur ne mbajmë mend, mbanim kanatieret, unë kam qenë në Vlorë, jetoja, kam qenë tifoz i Skënderbeu dhe shkronim numrin me Kongjill ose Xhambazi, Vasil Ruci, apo Jani Kaqi, apo, do me thënë, ne duhet të mësojmë dhe t'i respektojmë më shumë kur ata janë gjallë, sepse kur ata shkojnë atje lartë në parajs, në lafet ne mund themi sa të duash, por për Todon, respekti ka qenë maksimal, nga shoqëria, nga ne si sportista, si kolegë të ti, si trajner, edhe juve si studio, keni qenë gjithmonë, do me thënë, mbështetës. Okej, këta e tregoj edhe vetë pjesëmarja në atë ceremoni, një ceremoni me të vërtetë mbreslënëse në kuptimin e respektit të madhë që u bëhet njerëzve dhe figurave të tillë. Po e mbyllim miq, natyrisht kemi për të folur shumë për Todor Vasën, por që gjithsesi minutazhi jon në këtë emision kaq do të ishte, por kujtimi dhe vepra e tij do të kujtohen gjatë. Do të kalojmë tek futbolli luajtur, Iris. E vërtet, ka përfunduar java 26 në Business Superiore dhe kjo ka qenë javë e mbushur plot me surpriza. Sa i përket ndeshjes së Skënderbeut me Ignatian, ka arritur ekipi koçar të fitojë me rezultatin 2-0. Sa i përket rezultateve të tjera, Tirana ka fituar me Dinamo në rezultatin 3-2, Kuksi ka mundur Vllaznin me rezultatin 2-0, Teuta po ashtu ka mundur Partizanin me rezultatin 1-0 dhe sa i përket Erzenit dhe Laçit është ndarë me një barazim. Sa i përket renditjes, Ignatia vjen të jetë në vend të parë me 51 pik, Vllaznia në vend të dytë me 49 pik, Partizani në vend të tretë me 46 pik, kemi Skënderbeu me 40 pik në vend të katërt, Tirana me 39 pik në vend të pesë, në vend të gjashtë Dinamo me 36 pik, Laçi në vend të shtatë me 31 pik, po ashtu Teuta me 31 pik në vend të tetë, ndërsa Erzeni është në vend të nëntë me 27 pik dhe Kuksi në vend të dhjetë me 25 pik. Po, ndërkohë ne do të kalojmë tek përmbledhje, do të mundohemi pas pak të kemi edhe një linjë telefonike, por megjithatë le të vazhdojmë me atë çka ka ndodhur në Korçë, aty ku ekipi i Skënderbeut ka fituar ndaj ekipit të Ignatias kryesues. Regjia mundet të na jap kronikën dhe më pas rikthehemi në studio për të diskutuar më gjerësisht. Pas ndeshjes së parë të luajtur pas dreke, në mbrëmje janë luajtur dy takimet e tjera të vlefshme për javën e 28 të kategorisë superiore, dhe Ignatia kryesuese ka qenë mysafire në Korçë për të ndeshur me Skënderbeun. Ndonë se minutat e para do të shohin Ignatian të provojë, është skuadra vendase që merr frenet e lojës në dorë dhe në minutën e 20 gjende golin e epërsisë. Pas një goditje e këndi nga e djata e korçarve, topi mbetet në zonë ku Franklin reagon shpejt dhe gjuar me forcë për të mposhtur portierin e Rogozhinasve, Alen Sherlin. Goli ka shtangur miq dhe Skënderbeu do të vijojë ta kontrollojë lojën dhe 6 minuta para fundit të pjesës së parë do të gjejë edhe një tjetër gol me të njëjtin autor Franklinin dhe në të njëjtat rrethana pas një goditje e këndi. Kështu me korçarët që rrezikojnë për parë rezultat të gjejnë edhe një gol të tretë, por me epërsinë e dy fishë të vendasve do të mbyllen 45 minutat e para.
Skuadra e trajnerit e lirë të Topa u mundua të reagonte në pjesën e dytë, por nuk gjeti hapësira që kërkonte për para portës. Vetëm një shtyllë nga Montenegro në nisjen e kësaj pjese ishte shumë pak për mi që kishin vështirësi të krijonin raste. Në fund ata mund ta shkurtonin diferencën e goleve me 11 metrash të saktë Aleksit, por mesushori gaboi duke fluturuar topin mbi travers. Skënderbeu ka hedhur një hap shumë të rëndësishëm drejt pjesëmarrjes në katërshën finale, teksa ka mundur 2-0 skuadrën kryesuese të superiores Egnatian, e cila nga ana e saj është shumë larg asaj skuadre që kishte mahnitur në dy fazat e para. E pra, kjo ishte edhe që ka ndodhur në stadiumin Skënderbeu me atë fitore të Korçarëve që natyrisht ndaj ekipit të Egnatias ka vlerat dyfishta, ka vlerat e jashtëzakonshme. Kjo për faktin se është ekipi kryesues. Çambazi, Skënderbeu mund të kryesuesit, mund pikrisht Egnatian dhe pastër 2-0. Franklin, autori dy golave. Kemi thënë edhe më përpara këtu, kur kam thënë që kemi mundur Egnatian pjesën në fazën e parë, në ndeshjen e parë që kemi luajtur. Kemi thënë që ekipi Skënderbeut nuk u dohet ai që mendonim që theshim që mjafton të jetë ekip për të kaluar, për të mbetur në superiore. Ne i kemi marrë Egnatias 7 pikë, ajo na ka marrë 4 pikë. Është një tregus, sepse ky tregus pasqyrohet edhe në ndeshjet me ekipet e tjera, si Shkodra apo me Partizanin apo me Tiranën. Ne kemi qenë gjithmonë të denjë për 3 pikëshin, por në këtë ndeshje dhe në ndeshjen e kaluar me Shkodrën, them se ekipi ka marrë një formë shumë të mirë. Ai është një administrator shumë i mirë i lojës, fillon të qarkullojë topin nga mbrojtja në mes fushë dhe në sulm, ka filluar të kryqëzojë topat nga krau i majtë te krau i djathtë, sidomos në mes fushë, dhe të gjitha repartet kanë funksionuar më së normalisht. Ka qenë një ndeshje dita e pardijshme, do të thënë, ka qenë një ndeshje shumë e mirë, sepse ekipi tregoi vlera në drejtim të mbulimit kundërshtarit, kishte grind, kishte frym, kishte dëshirë, dhe golat mjaftë mirë të Franklit, bënë që ekipi Skënderbeu të marrë 3 pikë shumë të vlefshme, të kompensoi dhe pikët e Shkodrës, dhe të kapë vendin e 4. Ai ka arritur të shënoi në 28 ndeshje 28 gola dhe ka pësuar 33, do të thotë që kemi shënuar një gol për ndeshje, dhe kemi marrë gati 1.5, ose për të qenë më korekt, 1.42 pikë për ndeshje, që do të thotë dhe qose do të vazhdojmë këshu, ne do të mbetemi në katërshe, dhe letym në katërshe dhe let në apet oreksi për më tutje. Duke se është një objektiv që tashmë ka filluar të kristalizohet edhe vetë tek Gvozdenovic, i cili thotë që tani katërshja nuk është më tabu, edhe e dua, se deri dje nuk thjeshtë një gjë të tillë. Po, kshu vjen ajo Romi me dëshirë, ashtu sikur se kur je në gjendje të keqe që përpiqe shumë dhe nuk merr atë rezultatin e dëshëruar që ka mundësi ekipi, ne jemi në një gjendje të tillë që ekipi ynë nuk është i ngopur. Ai kërkon më shumë, është i etur. Okej. Do të më falësh një moment sepse kam një lidhje të drejtë për drejtë me Drilon Xhepullarin, gazetar sportiv. Drilon, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje nga Durrësi. Nga Durrësi, ha? Nuk jenë në Tiranë në këto momente, jenë Durrës. Jemi në Durrës. Dhe me zërin erdhe në Korç. Po me zërin jemi në Korç. Të falenderoj Drilon që u përgjigje pozitivisht ftesës sonë në këtë bashkëpunim. Nga ju do desha një opinion për të atë çka ka ndodhur pikrisht në këtë javë, ku më shumë më bën përshtypje fakti që munden tre ekipet e kreut, pra ekipet që janë më poshtë i mundi këto tre ekipe. Çfarë tregon kjo? Tregon që kampionati shqiptar nuk ka ekipe që bëjnë diferencë, jemi aty apo diçka tjetër? Cili është opinioni juaj? Atëherë fillimisht Romeo ndoja që t'i shpreha ngushëllime familjarëve të legjendës së futbollit shqiptar Teodor Vasës, por edhe gjithë komunitetit sportiv në Korç për këtë humbje të madhe. Një legend e futbolit shqiptar. Adelon, dhe u të falenderoj, kam ndjekur kronikën tuaj që kishit pregatitur në emisionin tuaj të Ora Newsit dhe me të vërtetë e kishit prekur të gjitha detajt. Po, Adelon, mund të vazhdosh. Falenderit. Dhe për sa i përket kampionatit shqiptar, futemi në fazën e 4, është shumë interesante për të parë se si ekipet do të vinë në këtë moment, për të luftuar dhe përcënuar titullin kampioni. Ishte një javë disi e çuditshme, në fakt, duke parë atë se çfarë prodhoi kjo Giro, një Tiranë e cila rivjen, fiton me vështirësi në kampionat dhe shën nga Final Four, por interesante është se Egnatia e cila ka kryesuar kampionatin
në pjesën e parë të dy fazave vjen në një moment delikat pas mercatus janari ka ndryshuar shumë pëson një umbje në Korç nga një Skënderbe i cili në dy fazat e kaluara ka pasur një ngritje të konsiderushme trajneri Gvozdenovic ka bërë një punë vërtet signifikative në Korç duke ndërthuar një ekip të perspektivës tre element për të cilve janë pjesë edhe kombëtare shpresa dhe kjo tregon shumë se sa është punuar tek ky ekip dhe se çfarë objektivi ka Skënderbeu sigurisht Final Four do të ishte diçka vërtet e madhe për atë se si e nisi ekipi koçar këtë edicion. Të dy qitë e kam parë pak me skepticizm, Drilon, e? Po? Këtë Skënderbej kam parë pak skeptik, kanë thënë është prej ekipeve që mund të diskutojë dhe për enë nga kategoria. Apo jo, sepse... Kjo është vërtet, duke parë atë se çfarë prodhoi, le të themi merkato e verës, ndryshimet, mënyra se si u investua në Korç dhe kishte shumë pikë pyetje nëse do të jetë një ekip që do të qëndrojnë në superiore dhe i shije sikur do të ishte tek pjesa e fundit e tabelës së bashku me Kuksin, ndoshta diçka e. Por realiteti foli ndryshe. Realiteti ka treguar ndryshe. Është Ivan Gvozdenovic, i cili e njeh shumë mirë ambientin Korç, e njeh shumë mirë kampionatin shqiptar, ka luajtur futboll me Skënderbeun, ka fituar trofe, ka qenë pjesë tek Tirana, tek Kuksi dhe ka marr elemente të spikatur, të cilët kanë bërë diferencën, jo vetëm kampionatin shqiptar, por janë edhe protagonist me kombëtare shpresa e cila lukton për të shkuar në finalet europiane 2025. Dhe kjo tregon që pavarësisht moshës së re, ata djem kanë dëshirë të shfaqin vlerat e tyre potencialin dhe janë duke bërë vërtet një sezon signifikativ. Sigurisht me Eknapjan ishte vërtet një ndeshje shumë e fortë për atë se çfarë ka bërë ky klub gjatë gjithë këtij sezoni, por edhe për mënyrën se si ndryshojnë merkaton janari duke marrë sërish emra. Por unë mendoj që Egnatia ka vuajtur lëvizjet e shumta në merkaton janari dhe mbi të gjitha i ndjeri Duamena ishte një motivim pik referimi. Një lojtar shumë i rëndësishëm gjithë me ekipit për Rogjin. Ka humbur Vllaznia me Kuksin, ekipin e vendit fundit. Kjo ishte befasia më e madhe, nuk e prisja të them drejtën diçka të tillë. Por nga ana tjetër është edhe një Kuksi që ka befasuar, mund ta marrim si diçka e jashtëzakonshme, por mos harrojmë atë eliminim që i bëri Partizanit nga Kupa e Shqipërisë. Një tjetër fitore e rëndësishme në kampionat, tani do të vjen edhe goditja që jep Vllaznisë. Ndërkohë kemi edhe Partizanin që mundet nga Teuta. Sa i përket Partizanit me Teutën e kam parë këndeshje, e kam ndjekur në stadium gjithë takimin. Ishte një lojë e cila foli tërësisht për të utëm, por pashtë dhe një Partizan, sikur nuk ishte atë shpirtin luftara, grintën e dur, i mungoj diçka Partizani në këndeshje, sigurisht ishte të uta që ju imponua në çdo moment dhe ishte një perle jashtëzakonshme goli shënuar nga Peposhi, i cili i dha 3 pikë shumë të rëndësishme që tani, jo vetëm që fillojnë të alargojnë nga zona frigorifer, por të shoj edhe më lartë në klasifikim. Okay, Drilon. Të jenë vërtet shumë përcaktue se sa i përket objektivave, por nëse shojmë që më duket sikur është një garë mbyllur, le të themi, për kafshën që do të shkojë në Final Four, do të jetë një garë shumë e vështirë dhe luftë e ashpër për të parë se kush do të presi nga kategoria në këtë sezon. Okay, Drilon, kisha edhe një pyetje. Po të thabë janë këshu privatisht, po më mirë këshu publikisht të thabë. Ju ini ati në Durrës, takojni me Takajnë, qarë ka thëtë në një gjithë këshu që se thotë? Okej, Takaj është gjithmonë pranë ekipit i qëndronë, edhe në komunikimet që kemi pasur, edhe në Tiranë, edhe në stadiume, gjithmonë qëndronë më tezë, dhe nuk preferon të komentoj shumë ato çështje që janë aq shumë të dashura në Korç dhe shumë kurioz për të ditur dhe për të kuptuar se çfarë do të ndodhë me Skënderbeun, por sigurisht është optimist dhe fillimisht ai do që në këtë sezon ekipi i tij të shkojë në do të ishte fantastike, sigurisht shkonte në Final Four. Megjithatë duket e vështirë. Por nuk preferon që t'i japi komente përtej këtij sezoni dhe këtij objektivi. Drilon ti di, por nuk të ka thënë mos i thua kështu publikisht. Ti kam pasur, më ka thënë që ka ambicie por pas këtij sezoni. Pas këtij sezoni, ëh. Për të taktuar të madh. Okej. Drilon, do të le pak Irisin, më ka thënë që kam punuar me Drilonin, ka lënë një opinion të mirë. Këndo i pyetë Irisa po thjesht ta përshëndetë dhe të themi natën e mirë Drilonin. Kolegë jemi, absolutisht, që është kënaqësi. Drilon, të përshëndes, faleminderit shumë që isha pjesë e emisionit tonë, se jo vetëm ne do vim te Ora News, do na vish edhe ti këtu. Po, a, kështu është. Erën tjetër të pres në studio.
me kënaqësi më të madhe do faleminderit Rilon. Faleminderit për këtë opinion që dhe besoj se do të jemi së bashku edhe tjerë dhe përgjigjë pozitivisht ftesës së Irisit që tha për në studio. Ndërkohë miq, ne vazhdojmë bisedën në studio, e vazhdojmë tek ajo Egli, tek ai Skënderbet. Riloni i bëri një përmbledhje, Xhambazi filloi të analizonte, e kishit besuar që edhe ndaj Egnantias do të ishte ky Skënderbej kësaj curie kaq të mirë me këto rezultate? Fituesi nuk gjykohet asnjëherë, por kjo fitore blen edhe përsa i përket rezultatit pikve, po edhe lojes që u treguan fushën e blert, sidomos në pjesën e parë. Por ka qenë një Skënderbe dominues në të gjitha drejtimet pjesën e parë, pastaj për shkak të rezultatit, rjedhimisht Egnatia do të sulmonte më shumë dhe Skënderbeu do të ishte ai që do të priste. Por nuk është se Egnatia na ka vënë në vështirësi. Për të vazhduar rjedhën e pyetjes tënde, janë disa ndeshje të Skënderbeut të cilat nuk është më një befasi tashmë. Ne sot janë 7 rezultate pozitive. Ne sot çajmë pikë të humbura në kuptim figurativ, të cilat ne mund të na kishim edhe diçka më shumë në atë renditje se ku jemi sot. Që ky është kampionati, ky është futbolli, asnjëherë nuk është e parashikuar çdo gjë. Gabon aty ku nuk e mendon dhe fiton aty ku nuk e mendon ndaj një kundërshtari direkt. Por unë kam thënë gjithmonë në këtë studio që Skënderbeu është nga ato ekipe të këtij kampionati të sivjetshëm që ekipeve të kreut ju ka marr pikë më shumë. Egnatia si ka marr më shumë, por kemi Vllaznin që nuk i ka marr asnjë pikë. Po flas Egnatia Partizani dhe kemi një Vllaznin që mundet nga Kuksi. Po. Dhe ky kampionat, këto ekipe për mendimin tim nuk kanë diferenca shumë të mëdha me njëra tjetrën, ku një ti je dominues edhe të dominoj edhe në fushën e lojës edhe në. Do të ka një ekip që ta vras kampionatin siç ka qenë Skënderbeu në ato vite. Edhe është edhe formula e tillë e cila nuk e vret kampionatin, por rezultatet që ka treguar Skënderbeu kanë qenë nuk janë më befasuese tashmë, sepse të gjithë kemi krijuar atë besimin që Skënderbeu mund të fitojë ndaj kujdo. Dhe tashmë vendi i katërt nuk është më një dëshirë, por është një mundësi reale, sepse ne kemi dhe dy ndeshjet e radhës, që kemi Dinamo dhe Tirana, me të cilat nëse ne arrim... Kemi dhe Teutën pas. Po flasë me këto dy kundështarët direkt... Po Teuta është pak më poshtë, po dy kundështarët direkt për vendin e 4. Nëse ne arrim të dalim me pik të plota, do ishte mrekulli, po nëse arrim të dalim me pik nga këto të dyja, nga këto dy kundështara, po ti mundim direkt, pestej çdo gjë do të varet në dorën tonë. Pecan, i ke dëgjuar, nuk e kundështuar asnjë. Ha? Ndryllë ti ndonjëherë kundërshtoj po jo, mos kundërshto. Jo, puna është. Nuk besoj se mund ta bëj analizën më mirë se profesorët, po. Jo, unë do të pyes për atë çka është brenda. Domethënë çfarë shikojmë nga? Nuk do më nxjerrësh sekretet e di, ha, edhe këtë përgjigje, por do thosha çfarë ka ky Skënderbe që ka pasur disa ndeshje me oscilacione dhe më pas është rikthyer në këtë ritëm kaq shumë të mirë. Çfarë ka ndodhur? Hyni futbollistë rinë natyrisht dhe ne ju kuptojmë të gjithëve, nuk kishin atë përvojën. A është kjo fitimi kësaj përvojë? Apo Gvozdenović ka gjithë të mekanizmin aty brenda për brenda për të bërë një ekip kompakt dhe për të ecur? Po, si që thate dhe ju, ndoshta ndikon edhe fakti që ka shumë lojtarë të rinjë dhe ndoshta është dhe pak mungesa eksperiencës, por për mendimin tim, ekipi Skënderbeut, ne kemi një grup shumë të fort, me çuna shumë të mirë dhe të gjithë përkras maksimalisht nda njëri tjetrit, dhe kjo është një nga faktore kryesor për mendimin tim që e shojmë dhe këtë Skënderbe ku është sot, që se ne për shembull këtë kampionat kemi bërë ndeshje të mira edhe në fillim, edhe gjatë mezit, por pikërisht kjo formë që ka erdhur në këtë moment kampionatit vjen si faktor i punës së vazhduar gjatë gjithë vitit. Shiko, sepse janë futbollistë të rinj, duhet të më pranosh, atë më kundërshtosh edhe faktin që kanë edhe ato egon profesionale për të ecur. Kam parasysh Nikaj, Rashica, ju, Janaqi, lojtarë i fundit është Janaqi, që është grumbulluar me ekipin në 21 dhe këy përbën një lajm. Do të thosh ai të gjithë të grumbulluar në këto ekipet kombëtare. Këtu ka dhe pak atë egon. Dofta Gvozdenović ka dashur ta shfrytëzoje, ka shfrytëzuar të egon që ju keni? Po sigurisht që edhe egoja qëndron, domethënë është pjesë, por për mendimin tim, në qoftë se ti luan për veten atje në ekip, jo vetëm që ndihmon veten, po ti do të ndihmosh edhe ekipin, do të ndihmosh edhe qytetin, pasi duhet ajo egoja pozitive, me thënë të drejtën, jo të kalosh tek ajo pjesa egos negative që mund të jetë një deprim apo një diçka që nuk e pason topin në diçka e tillë. E keni këtë frikë se Tul Gvozdenović në stole thotë, jo, e kemi parë. Kur do virada apo xhamazi? Për ta kundërshtuar. Ka ndodhur Egli? Për ta kundërshtuar pa krein. Unë e kam parë që ka ndodhur kjo, edhe është një problem që mund të rregullohet te Skënderbeu,
sidomos tek lojtari. Jo, sigur, po e zbutet pak tani nga java nga sidomos tek lojtari kraut të majt Nikaj, që nëse do tregoj pak më pozitiv në bashkëpunus në pjesën e grupit, të cilën ne kemi pasur armën më të fortë këtë vit, pastaj jam dakord me të gjitha çfarë tha Rei. Nëse do jetë një diçka pozitive, jam dakord, por kemi pasur edhe këtë rastin që mendoj që në disa raste na ka prishur të punë. Hector, kjo s'ka dërbej me këte e curi, të ka surprizuar, e ke besuar, dhe në qëllë se po, qëfar t'i pari ke daluar, qëfar ka ndodhur? Shiko, nga jo që si pas shikimi tim, si pas analizës time, do të veqoja mi gjitha repartin e mesfushës. Mbrojtjen e kam cilësuar si një repart i cili ka patur shumë oscilacione dhe ka qenë shumë defektos dhe shkaktar për humbjet e Skënderbeut. Po në këtë ndeshje sepe. Si janë grëngolat. Ndërsa repartin e sulmit e shof po në të njëjtën mënyrë, sepse i shërbehet shumë nga mesfushorët dhe si shkak i egoizmit, i aftësisë teknike, i nxitimit, nuk dalin biles po të marrim ato dy rastet e Rashicës, nëse i kujtojmë. Me Vllazdin do flistim ndryshe. Pra janë pikë të humbura si rezultati i aftësive individuale. Do me thënë, mesfusha prodhon, ose ekipi në fazën ofensive prodhon duke filluar që nga portieri që e vlerësoj, por shikoj në situata standarde, herë është pozitiv, herë është negativ. Është pozitiv sepse shënon në situata standarde, është negativ sepse pëson në situata standarde. Do me thënë, ka pa qëndrueshmëri, por e parti më kualitativ, që do të thosha Skënderbeu shumë merë e zotron lojën, edhe si e përsi teritoriale, dhe si zotrim topi numër kontaktesh, e bën lojën herë stacionare, herë graduale, herë e bën edhe duke merinisje të shpejta. Në këtë tregoj një punojot mirë nga stafi, por në qëpëse do të ketë sulmus, gjithë për cilën për shumë Franklin, aftësit e ti individuale kam bërë që të shënoj gola. Shko, po ta shikosh pak, këtë ndeshën e fundit, u do thosha që pamjet i parë tjetër dalus të Skënderbeu, kur lueshe nga krahat, kur shërbeshe për Franklin, sepse të dy golat në këtë formë erdhen. Do më thënë, duket si kur tani ky sulm ushtron presion, do më thënë, ushtron presion para mbrojtjeve kundërshtare, në qofë se ishte pak i lejt e individual, si shtatë ju, duket si kur tani ishte i konsoliduar kjo, a? Unë shtroj këtë pyetje, Xhan Vazi, mund të më kundërshtoni, apo jo? Përveç se ka shënuar dy golat, për mua Franklin ka bërë një ndeshje shumë të fortë edhe me dy qendër mbrojtësit e Rogozhinës, të cilët ishin lojtarë shumë të fortë fizikisht dhe të shumë shtatë. Dhe Egli e ka pranuar edhe trajneri, ka thënë Skënderbeu na goditi në pikën tonë më të fortë, domethënë atë pikë që ishte dy shtatë lartë. Shtatë lartësia e dy qendrave. Po. Dhe unë mendoj që shumë duele Franklin ka fituar edhe sidomos në mbrojtjen e topit, ku i ka dhënë mundësi dy ansorëve tan për të ngjitur sa më lart. Dhe është shërbyer pastaj edhe nga mesfushorët. Okej, për sulmin do kaloj pak tek Xhambazi. Xhambazi, Franklin, mund të quhet zbulimi i këtij kampionati se sulmues, mos harojmë ka erdhur nga ekipi i Turbinës. Turbinës, po. Nuk u aktivizua në ato ndeshje të para sepse nuk kishte formën, duke sigurt tani kjo treshe, ky tredhëm që është bërë i rrezikshëm. Ne kemi përmendur vazhdimisht Romi që të tre lojtarët me ngjyrë ne kemi shumë të mirë. Po ti krahasojmë me Ramos dhe Rabiu, sidomos në mesfushë, është një lojtar, një mesfushor që gabon shumë pak dhe ditë t'i jap topin, t'i kryqëzoj topat në mezin e fushës dhe duke pasur dhe një sulmues të tillë si Franklin, besoj se me dy golat e shënuar arriti në kuotën e 18 pikëve e 9 golave. 9 gola, 7 ishte dhe tregusi kryesor i një skuadre është kur ke një gol shënues dhe që shënon. Dhe nuk ka asnjë me 11 metër, i ka të gjithë që shënon. Se kemi balajnë në krye, por është me 5-6-11 metrë shanë në Moska bërë. është një sulmues i fuqishëm, ka një start admirus, ka një goditje dhe një osi i portës, por ka qenë loja e grupit e Rashicës e sulmuesit e Nikajt. Kur shërbet dhe luet nga krahat. Futbolli është i bukur vetëm kur luet në krahat. Po s'dole në krahat, nuk është futbolli i bukur. Dhe po të shikosh... Profesori thotë, futbol i bukur luet nga krahat. Ti e një organizator që shpërdar atë topat këshu. E, ke qef atë nga krahat këshu? Po, mua më pëlqen më shumë kur kalon edhe nga mezi fushës, po edhe ne shikojmë nga krahat, sigurisht. Këtë desha, Romi, do me thënë, ne kemi një mes fushë, e përmendi dhe Hektori edhe Egli, që kemi një mes fushë
që janë të gërshetuara të gjitha elementet, edhe ana psikologjike, edhe ana teknike, edhe forca, sepse kemi edhe liçin atje një shtat naltë, një kërkus, një luftarak që ne duam akoma më mirë të jetë, kemi rejin, kemi të tjerë që luajnë edhe që qarkullojnë shumë mirë topin. Dhe po të shikosh, Romi, ne kemi bërë një ekip 15-16-17 lojtarë që e ndihmojnë njëri tjetrin dhe Stoli e ndihmon shumë ekipin. Trajnerët po ashtu janë shumë, do me thënë, me, në këto momente me shumë vlerë, sepse kanë arritur të bëjnë ndrimet në kohën e durë, ndrimet ju kanë dalë shumë mirë, është harmonia që thotë dhe... Dhe të gjitha këto bëjnë të mundur që ekipi administron lojnë dhe dita qarkulloj, dita shpirtopi në sulmë dhe dita shënoj. Rej, më vjen një mesazh për ty, thotë, pyetë Rejnë, thotë, e kaloj dëmtimin? Po, e kam kaluar, do më dhe në këtani është edhe kjo pauza e kombëtareve, që është diçka plus, do kem akoma më shumë ditë kohë për të arritur e për të kapu ritmin, dhe ditën e mërkur do filloj edhe unë stërvitjen me ekipin. Rej, të vjen keq që nuk je Vera Shvicë dhe Nika atje? Po sigurisht që më vjen keq, por çfarë ti bësh, se janë gjëra që ndodhin edhe dëmtimet në futboll, ndoshta jo në momentin më të dur të mundshëm, por që duhet të vazhdosh akoma më shumë dhe akoma më fort. Mos u dorëzo, mos u dorëzo do kthesh më fort. Mos u dorëzo, Hector, si thua rejt? Mos u dorëzo të tegli. Rejt nuk dorëzo asnjëherë. Nuk dorëzo asnjëherë. Profe, unë i thash të rrezoj 2 kg. Të rrezoj 2 kg tetë. Por vet konstrukti i till. Po unë që pasi të rejt për lotur tani. Kur i thash për kombëtaret. Po se ashtu është. Ë? Po është kënaqësia. Ese e ke provuar vetë? E ka provuar dhe është kënaqësia më e madhe. Është kënaqësia më e madhe. Futbolli është i çuditshëm. Kur arrin diçka që vetëm me ekipin kombëtar, edhe stërvitjet i bën mirë, edhe dëshirën që ke, punon shumë fort në të gjitha aspektet. Një fitore bën, një fitore Romi bën, dhe tre java e stërvitjes shkon shumë mirë. Jo ti jesh me ekipin kombëtar që të shkoj tërë vit i mirë. Rej, të gjithë studiot për kran. Jepi ti në fushën, mos të shajnë. Po, pa për radhat. Por çfarë ka thënë trajneri Ivan Gozenović pas përfundimit të kësaj ndeshje? Le të ndjekim intervistën që ne kemi marrë më njëherë pasi ka përfunduar ndeshja. Sot ishte një ndeshje derbi, Ignati është skuadra mirë, ka shumë cilësia brenda. Për mendimin im ishim dominuar çdo ndeshje. Pjesa parë doshte ishim pak më mirë. Shegonoj du gola edhe pasta ishim edhe zgjuar, ishim zgjuar si do menagjoj situata, ishim në faza më brojt shumë fort edhe shumë mirë, ishim edhe në faza sulmus shumë direkt, kur e tash direkt mendoj nga tranzicioni pozitiv, jemi shikoj gjithmonë para edhe ishte shumë apsira nga mrapa më brojtës Ignatjes. Por vetreta ishte edhe nga filimi nga pjesa dytë, doshta 10 minuta ose 15 minuta, ishte Ignatia pak më mirë, ishte edhe një shtulla për ata tani, kush e di nëse ata shënoi goli si do shkoi puna, por fati është pjesa futbolli edhe çunat meriton gjitha, edhe fat edhe meriton do fitoj sot. Edhe kur ishte 2-0 ju pash që lëvizni shumë pak i shqetësuar, i tensionuar pranë ekipit, çfarë ndodh? Kishte moment frike? Jo, nuk ishte moment frike, por unë e di si ishte sot shumë rëndësishme, sepse mas një humbi në shtëpi kundër Vllaznia, sot prap një ndeshje fort kundër Ignatia, unë e di si ishte pikat shumë rëndësishme edhe pse, sepse pastaj kemi edhe një derbi jashtë, edhe nuk mund do humbim pikat kur kemi në xhep, si mund të them në shtëpi. Edhe kjo ishte doshta arsye pse isha pak jo nervozuar, po isha me je po. Ndërkohë në vendi 4, një vendi 4 që ju rrit presionin apo ju bën më të qetë? Po jo, as presioni as nuk kemi qetë. Për momenti jemi në vendi 4, por afër është Tirana, afër është Dinamo. Dinamo ka edhe një ndeshje më pak kundër Teutës, edhe ka edhe nesër, më fal, ata ka derbi. Domethënë me pikë aty jemi, nuk është një diferent i madh. Do shikojmë, do luftojmë deri në fund, kemi 8 java, edhe do shikojmë si do dalim, por deri tani mirë jemi edhe me pikat edhe me në vendit në tabelës. Ne kemi 2 javë ndërprerit, përse do të shërbej këto 2 javë? 2 javë, po, është 2 javë, por nuk është 2 javë pushim, është 1 javë s'kemi në deshe, pastaj java tjetër kemi 3 ditë pushim, që unat meritojnë gjitha, edhe pastaj do fillojmë stërvite si gjithmonë, do provojmë, do fitojmë edhe lojtarët,
lojtarët si Zenullari, lojtarët si Pecani, ata vjen nga një dëmtimi gjatë, tani është koha do fitojmë ata edhe do fillojmë me grupi. Tani ka erdhur koha të themi Skënderbeu lufton katërshe? Po, unë tash edhe prepara. Kemi cilësi, kemi dëshira, kemi gjitha. Tani mundorim ne vendit katër, unë nuk mund të them, sepse në futboli unë nuk e di si mund të dalim. E keni si objektiv? Por kemi 8 javë se dhe javas, më fal, 8 javas edhe jemi mendoj tani si do rimande. Mirë, atëherë do të kalojmë tek një tjetër rubrikë që ne gjithmonë e kemi pjesë të Studio Sport, janë pikërisht të rinjtë Akademisë Skënderbeu. Shpresa e ekipit të parë, por jo vetëm, edhe mbas edhe e kombëtares në të ardhmen. Në fakt, Romeo, ja kolegu im, ka qenë tek ekipi U11, ku ka zhvilluar disa intervista me lojtarët e vegjël të këtij ekipi. Regjia, të lutem, ju ftoj që t'i ndjekim gjithë shikuesit. Unë kam emri Veron Mysli dhe jam me ekipin e Skënderbeu. Sa kohë ke që merresh me futbolle? Një vit. Kush të shtyu, vetë, shoqëria apo familja? Vetë. Çfarë pozicioni luan? Mesu shoqënë. Si të pëlqen? Apo ashtu të vranjë rjatë? Se do të bëjmë futbolin. Si kur do të bësh? Si Ronaldo. Por, një sportist e mirë do t'i dhe një nxënës e mirë. Ti e nxënës e mirë? Po. Je mirë? Po. Ndërkohë, përsa i përket ndeshjeve që zhvilloni, sa gola ke shënuar? 6. 6 gola? Po. Të pëlqen sulmi më shumë apo mes fusha? Mes fusha. Unë jam e Kid Jaldi, jam e ekipin e Skënderbeu me profesor Michel. Sa kohë ke që merresh me futboll? 3 vjet. Kur erdhe tek futbolli, të morën prindrit, shokët apo ti kishe dëshirë? Kisha dëshirë. Nga të lidhi kjo dëshirë? Lonja vet. Edhe nga prindrit, po. Të mbështesin prindrit? Po. Po në shkollë? Po, më mbështes. Që të bësh sportist i mirë, duhet të jesh dhe nxënës i mirë. Po. Përveç stërvitjes, sa orë mëson? 2 orë. Çfarë pozicioni luan? Sulmues qendër. Sa gola ke shënuar gjatë këtij kampionati? Se di, s'ka në më gjashtë saktësisht. Do më duke që janë shumë gola. Kujtë kërkon t'i gjasësh nga sulmuesit? Kërke në një si idhu dhe që pëlqen të bësh lojnë e ti, ose në fundit, nesër të bësh një emri madhë. Kusht të pëlqen? Cristiano Ronaldo. Po nga kampionati shqiptar? Aslan. Aslani, do të bësh si Aslani? Po. Qëfar këtë prafër dhe me të? Gjojti. Të kuptova që i portjesh, ha? Me ke ekipje? Me Skënderbeu. Ndofta për ju kemi folur pak, por do të flasim tani. Kush të shtyu ti ishe drejt portës? Babi. Kush është babi jot? Erion Lapaj. Përse të pëlqen porta dhe nuk të pëlqeu diçka tjetër? Të tha babi me zor do të kalosh tek porta? Jo. Apo ti desha? Desha vetë sepse mund të si ta them? Mund të mbrosh ekipin në tëndë. Aha. Do më thënë, ti më shumë ke qefë të mbrosh ekipin në tëndë, se sa të sulmosh me ekipin tëndë? Po. Pa të ka folur dhe njërë babi për pozicionit trajnerit, është të portierit, është e lejkë, të vështirë, qëfar të ka thënë? Së më ka thënë. Së ka thënë gjë? Babi të ndihë në stërvitja? Po. Qëfar të korrigjon dhe njërë? Po. Ku thotë se ke gabime? Po, kur nuk e kap topin si që duhet. Por, anën pozitive kë ke? Këtë thotë? I dhe më mirë. Sa ko ke që verësh me futbol? 5 vit. 5 vit? Mendonë se nuk do t'i ndajsh në njërë futbolet? Nuk do t'i ndajsh. Por në mësime si e? Shumë mirë. Shumë mirë? Po. Mëndë më thuash në të atë qare ke? 90 dita. 90 dita të gjitha? Po. Sa gola ke pësuar në këtë kampionat? 5. 5 gola? Po. Të ka erdur keq? Po. Qëfar këtë thëmë, qëfar thot një portier kur shikon topi në rjetë? Dinë ke qardin? Po, shumë. Edhe kur është faji i ti, po edhe kur nuk është. Po kur është faji i mbrojtjes, si bërtet zhokëta? Po. I bërtet, e? Cili për ju është portieri më i mirë dhe kujtë kërkon t'i gjasësh? Nojerit. Nojerit? Po. Profesor Gjambati, të rinj me shumë mendra, me shumë pasion për futbolin. Dhe të gjithë thonë që duam t'i ngjajmë
futbolistëve të huaj. Është kënaqësi të shikosh ata fëmijë që stërviten në fushat sportive. Kam qenë dhe unë para disa viteve, se me Hektorin edhe me Eglin gjithmonë kemi diskutuar. Sigur të rinojnë presore kur punon vetë. Po dukesh, dukesh si i vogël, dukesh gjithmonë. Edhe si i kënë mosha, po dukesh gjithmonë i ri edhe vërtet është kënaqësi. Dhe të shikosh fëmijë që stërviten edhe me atë dëshirë dhe pasionin. Dhe me ato kushte të mira dhe me ato uniform. Edhe sa me sinqeritet flasin. Edhe me sa sinqeritet, domethënë, fëmijët tien sa më pranë okay. fushave të futbollit. Kjo është kryesorja. Pasaj sa arrin të bëhen është tjetër punë. Por këtu kam një mendim Romi, po. Nuk e kam për këta fëmijë, po e kam për të rinj. Mirë është të shikohet që dhe ekipi të rinjve të luajnë në stadion. Në ndeshje që sprishin fushën ose që s'ka ndonjë Po, sepse ne kur kemi parasysh faktin që ata luftojnë për titullin kampion në atë sezon. Profesor, do ta trajtojmë në emisionet të ardhshme dhe do të jeni përsëri pjesë e panelit. Ne këtu po mbyllim pak për me futbollin, për të kaluar tek voleybolli, tek ato vajza, të cilat na kanë lumturuar ditën e dieshme kur kanë fituar dhe Kupën e Republikës. Kanë mbajtur atë premtim që ne thamë në emisionin e kaluar, pas Kupës Federatës fituan dhe Kupën e Republikës. Ne sot ndryshuam pak programin e emisionit dhe kemi lënë të nderuar shikues, javën e ardhshme do të jetë komplet një emision për voleybolli. Po le të ndjekim kronikën. Çfarë ka ndodhur në Tiranë në atë fitore të ekipit të Skënderbeut ndaj ekipit të Tiranës? Skënderbeu dominon edhe Kupën e Shqipërisë në voleybol për femra, ndërsa në finalen e së dielës, kjo në sallën olimpike Feti Borova mundi Tiranën 3-1. 25-21 seti i parë për Korçaret. Në pikët shtesë fiton Skënderbeu setin e dytë, 27-25. Tirana mundohet të rihap lojën në setin e tretë, të cilën e ka fituar 25-18. Por Skënderbeu i Orlando Kojës nuk lëshon më. 25-23 seti i katërt e në përfundim të gati 2 orë lojë në një betejë të fortë, Skënderbeu triumfon 3-1. Lojtarja më e mirë e Kupës së Shqipërisë ishte organizatorja Peshe. Patjetër që finalet janë shumë emocionuese dhe të vështira. Këto finale vlerësohet se qytetarët e Mbarpara finalen duhen për të fituar. Trajneri ka vetëm 2 ditë, 3 ditë që ka ardhur dhe normalisht ka sistemin e vet lojës dhe duhet akoma, na duhet edhe pak kohë që të ambientohemi me sistemin e ri që ai kërkon. Mirë, tashmë do kalojmë tek kategoria e dytë. Do ta nisim fillimisht me ndeshjen Butrinti Pogradecja, aty ku ekipi Pogradecit ka mundur të fitojë me rezultatin 1-3 në Sarandë. Fillimisht do të ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi në studio për ta diskutuar. Pogradeci kalon me sukses një pengesë shumë të vështirë, duke fituar në transfert 1-3 kundër Butrintit. Mirpo ndeshja e luajtur në stadiumin Andon Lapa është bërë malore për miqt. Në pjesën e parë e mbyllin me rezultatin 1-0. Goli Onuh në minutën e 36 kalon avantazh sarandiotët, por pjesa e dytë gjeti reagimin e skuadrës së drejtuar nga Samuel Nikaj. Ky i fundit bëri disa dëmtime dhe kjo dha menjëherë efekt. Në 15 minuta Pogradeci përmbysi gjithçka. Fillimisht ishte Toplari që barazoi shifrat në 1-1, ndërsa më pas Damladi ktheu në gol një penallti. Butrinti ushtur dhe trajneri Fasli ndryri me disa zvendësime, por në minutën e 77 Pogradeci shnoi edhe golin e tretë me Kazem, duke vulosur fitoren. Një tre pikësh i vuajtur për liçenorët, pavarësisht shifrave, ndërsa ndjeki luftëtarin kryesues në përpjekje për të ndruar vendet. Në stadium kishte rreth 1500 tifoz, ndërsa tension pati në minutën e 71 kur loja ndërpret disa minuta pas akordimit të një penallti në favor të Pogradecit nga arbitri Sokol Bebja. Kontestimi ka qenë i madh nga lojtarët dhe tifozët vendas, ndërsa është dashur dhe ndërhyrje e forcave të rendit që situata të normalizohet. Pra jemi rikthyer në studio pas kronikës. Hektor, fiton Pogradeci duke ndjekur luftëtarin. Një fitore e vështirë ajo ndaj Butrintit, por që gjithsesi duke sikur këto dy ekipe do të rivalizojnë deri në fund apo në atë ndeshje përballë njëra tjetrës do të japin zgjidhje. Shiko, të them diçka para se të Po. Në lidhje me kronikën e fëmijëve, pyetjen ta qua ka qenë pjesë atyre fushave, po sot unë e përjetoj realitetin e asaj fushe që ti merr ata fëmijë atje. Do me thënë, duhet të flisje me mua. Ndërsa për ligën e dytë, Eglin e ke me ekspert, jeton me atë situatë, i nje më mirë të gjitha ekipet, unë e kam ndjekur ndeshjen e Butrintit, por për ata fëmi, duhet të më pyesësh mua. E para një për detyrën që kam, sepse jam seleksioner. Po. E dyta,
Jo, do të vitë mirë. Do të vitë mirë ti për një minutë të ta mbyllni bisedën. Një sekond. E treta. Ai djali që morën intervistë është djali Erjon Lapanjit. Po. Një djali që unë kam servitur 13 vjet. Dhe tjetra që do të thosha është kjo, për ta lidhur me Pogradecin. Pogradecin e quaj shumë pozitiv për sa i përket ambientit akademis në marrëdhënie me Skënderbeun. Skënderbeu, duam apo s'duam neve, nuk është shumë dashamirës me produktin. Re ish produkt i akademisë Skënderbeut. Por janë të pakët që kanë patur atë mbështetje. Re në memorie, po ta pyesum, mund të të thot me 10-ra dhe me 100-ra emra që në këto vite talentet të mirëfillt që ta që i ka stërvitur, kujtoj shumë lojtarun që ka stërvitur Dion Kushja, që nuk kanë arritur do të aveshin bluzën Skënderbeu, sepse s'ka qënë dashamirësia për të apatu produktin. Unë jo më vonë se më përpara tre ditësh, e kam shtur edhe në rrjetet sociale këtë gjë. Kjo është një dramë shumë e madhe. Do me thënë, fëmijët i pyet i risi ose ti kuj do t'i ngjash, do t'i ngjaj Nojri, thot, do t'i ngjaj atit. Vetëm një rej që unë e kam në ekip kombëtar Rej Laze ka thënë dua t'i ngjaj Premçit. Ky është një objeksion shumë i bukur. Kurse të tjerë thonë do gjë, pse nuk e ndjenjë të ngrohtësi. Prit. Okay. Mungon sistemi zinxhir, të lutem. Mungon sistemi zinxhir. Ku mungon? Mungon unë 21-shi. O doktor, ta trajtojmë në një emision të veçantë. Unë e trajtoj tashi sepse sot jam në emision. Nuk kam kohë të trajtoj. Jo, do jesh përsëri në emision. Jo, një sekondë. Do jesh përsëri në emision. Sepse puna atyre traj nerve, ati Taqos, ati Dion Kushes, ati Jani Kaçi. Okej, ta diskutojmë me Ypsilonit. Duhem vlerësuar. Okej. Ndërkohë që do të vlerësojmë. Unë si drejtori teknik i Young Boys-ave kam stërvitur dhe kam furnizuar Skënderbeun. Po. Dhe jo më kot dije më kam përmendur një nga yjet më të mëdha të viteve të fundit që ka pas Skënderbeu, Riestal Dagollin. Besoj se e mbani mend apo jo taqë. Ka qenë edhe me Dion Kushen më vonë. Kështu që janë disa gjëra që kur i marrim ata fëmijët, okay, do të jemi një çik më. Okej. Okay. Do të jemi këto. Kurse për Pogradecin do të thosha që punon shumë mirë me akademinë, po, ka shumë djemë të talentuar dhe kjo pasqyrohet edhe në ekipin e parë. Okay. Dhe për sa i përket ndeshjes do të thosha që shumë e tensionuar. Mua nuk më vjen mirë që çdo ndeshje ku shkon Pogradeci i krijohet shumë presion. Dhe vet ata si klub duhet i shmangen kësaj. Më vjen mirë që mbas kaq që kaq penaltish nga ana psikologjike lirohen dhe shënojnë. Por do të thosha gjëra duhet i kapin më me qetësi, sepse ne po shohim shumë ndeshje që janë konkurrente dhe flitet për miliona dhe nuk ka të tillë dhunë. Okej. Okay. Atëherë kalojmë tek kronika e radhës. Kronika atje ku ekipi Shkumbinit ka fituar në Devoll. Pra duket Shkumbini e përmbyti dhe e mori para Devollin, duket ishte me më shumë rreshje. Megjithatë le të ndjekim kronikën dhe le të rikthehemi në studio për të diskutuar me Egli Malsin. Regjia kronikën. Shkumbini merr 3 pikë të arta në Devoll, teksa konsolidon edhe më tepër pozitat në vendin e tretë, duke qenë në ndjekje të Pogradecit dhe luftëtarit. Devolli zhvilloi një pjesë të parë të bukur, por nuk diti të shënoi. Miqtë nga Peqini bën diferencën në pjesën e dytë, ku fal cilësive që kanë në përbërje, arrin të shënojnë 2 gola. Në minutën e 59 ishte mbrojtësi Mario Teqa i cili realizoi pasi goditi dënimi, ndërsa për të vulosur fitoren mendoi Gjevori i aktivizuar si zëvendësues. Pavarësisht përpjekjeve të vendasve për të kushtuar rezultatin, i gjithë takimi përfundoi 0-2 në favor të Shkumbinit. E veçanta takimi ishte se në Shkumbin ishte në stafi teknik Stavrinica si trajner dhe Angelo Suto si drejtor sportiv, se cilët kanë qenë më parë edhe te Devolli. E njëjta gjë edhe për portierin Hasfalia dhe mesfushorin Gabriel, që luajnë në Përpeqinasi dhe në kaluarën kanë veshur fanelen e Devollit. Skuadra Bardhëkaltër pas ndryshimeve të ndodhura këtë sezon shpreson që të kap trenin e fundit për ngritjen në kategorinë e parë. Peqinasit besojnë se mund t'ia dalin përmes fazës play-off. Normalisht që tifozët janë ata që e ndjekin gjithmonë, jo vetëm ekipin që kemi ne të Skënderbeut, por në këtë rast edhe Devollin. Ne kemi shkuar pranë tyre për të marrë edhe opinionet lidhur me ndeshjen. Normalisht që pjesa më e madhe ka thënë se besojnë në fitoren e Devollit, ndonse ekipi tashmë nuk është. Do fitojë 2-0, thamë. Do 2-0, e vërtet. Megjithatë, i ndjekim se çfarë kanë thënë tifozët e ekipit të Devollit. Ndeshjen e sotme? Ndeshjen e sotme ne na duhet faktikisht 3 pikësi, po edhe ekip shumë të fort nuk kemi. Mundësia është që jemi në fushën tonë, mundet të shkëputëm në një pikë. Është e vështirë që të fitojë Bilishti? Është pak e vështirë, është. A ndikon që jeni në fushën tuaj?
Jo, jo. Në fushë tonë jemi mirë, fushën tonë nuk krahasohet me fushat të tjera. Është fusha e përsosur, shumë e mirë. Si të duke ndeshja sot? Po ndeshjen kemi presin fitore, po të shi varet si ashtu futboli ka e të papritura. Me gjitha ata ne duhet fitojmë, jemi optimisti që duhet fitojmë. Ne gjithmonë jemi në fushë për të fituar. E na duket e lehtë, shumë e lehtë, për të fituar jemi gjithmonë. Do t'ja dilni sot? Po mund t'ja dalim. Në sotme? Ndeshjen e sotme, unë them që Bilishti do fitoj 2-0. Është ndeshje e vështirë? E vështirë është, e vështirë. Po, ma mërë mendja që duhet fitojë. Si të duke ndeshja? Ndeshja është sa vështirë, po ne do fitojmë sot. Sa me sa? Ne do fitojmë 2-0 ose 2-1, kaq. Egli, dëshira 2-0, dhe ishte gjithë tifozët, e pranoni që është dhe ndeshje vështirë, pranoni dhe faktin tjetër që është një fushë të lejtë luash futbol dhe shkumbini realisht, erdi luajti, ju dha dorën në fund dhe ishte me të vërtetë një nga të veprime krejt e kundër ta që pamë në Butrinti me Pogradecin. Atere, një umbje 2-0, çfarë ka ndodhur? Ne kishim vlerësuar maksimalisht shkumbinin dhe besoj që në fushën e lojës kemi dhënë gjithçka kishim. Kanë qenë dy episode, ose episodi pari cili është bllokuar sfidën, sepse dhe në atë moment ndeshja ka qenë për mua e barabartë. Unë thash kualitetet, do me thënë dy futbolist me përvoj, zhidhen. Një zvëndësim, një ndrim që u bë pjesë në dytë lojtari Gabriel, që vjetë ka qenë lojtari jonë, shumë i mirë. E ka ndryshuar lojën e shkumbinit, sepse dhe në atë moment unë besoj që ndeshja ka qenë e barabartë. Dhe kemi treguar gjitha ato armët tona në atë ndeshje. Futbolli kështu e ka, më vjen keq që tifozët i kemi zhgënjur për sa i përket rezultatit. Jo, unë them që loja ishte shumë e bukur, sidomos pjesa e parë me të vërtetë, domethënë ishte shumë e vështirë të dallonje, ishte ekipi i kategorisë së dytë apo të parë. Unë besoj që kemi dhënë maksimumin pavarësisht rezultatit në të cilin ka përfunduar ndeshja. Tashmë ne i kemi realizuar ato objektivat ton të këtij sezoni, megjithëse ishin minimal, por ashtu siç u ndërtuam në fillim të kampionatit, ishin objektivat minimal për të realizuar dhe pastaj më pas çdo të dilte rrugës. Nuk besoj që e meritojmë atë vend në të cilin jemi, sepse me pak sforc ose me pak kujdes ne duhet të kishim shumë më shumë pikë se sa kemi në këtë moment. Por futbolli është i paparashikueshëm edhe fakti e tregon që jemi këtu. Megjithatë, mbetet pastaj në fund sezonit bëjmë një analizë dhe të ulemi të flasim se për gjithë përgjithësitë e të gjithë aktorëve që janë në atë ekip. Xhambazi, Egli tha, realizojmë atë objektivin minimal. Dhe unë them, po, dhe shumë mirë. Do të desha ta kishte edhe Maliqi, sepse po të biesh dhe nga kjo kategori dhe të kalosh si Gramozi, unë them do të duhen vitet të tëra më pas për të ngjitur në këtë kategori. Ne kemi folur shumë për Devollin, një ekip simpatik, por duket se këtë sezon mos vallë ky rivalitet i madh, kemi luftëtarin, Pogradeci, Butrinti, Labria, janë shumë ekipe... Për ta vazhduar, më falë, profesor. Skaq. Ky kampionat i si vjetëshëm me këto ekipe që janë në këtë grup, janë mund të ishim Delvinën dhe Këlcyrin, janë gjitha ekipe që në këto 2-3 sezonet e fundit kanë qenë në kategorinë e parë. Janë gjitha ekipe të cilat kanë investuar miliona lek. Kemi shkumbinin, turbinën. Të gjitha, qarë janë, deri në vendin e 7, janë ekipe të cilat në fillim të sezonit kanë pasur objektiv të vetëm gjitjen e kategorinë e parë. Dhe kategoria 2 sot është vërtet shumë e fortë, sepse kategoria 3 që është një poshtene, ku sot ndodhet Gramozi dhe shumë ekipe të tjera, Alpetrol, Tepelen, Memaliaj, e nëse s'paroj në një tjetër, janë ekipet të cilat deri para 2 sezonesh plotësoni kategorinë 2. Përndaj që është e vështirë për ti mbjetuar sot kësaj kategorie. Xhambaz? Ashtu është shumë e vështirë në qofë se bie nga një kategorinë një kategorinë më poshtë dhe do kohën e vetë që të përmirsohesh dhe të kapësh për sëri, sepse edhe nga ana psikologjike dhe largimi lojtarve, në mënyrë të tilë që ajo qytese vogël, Devolli apo Maliqi, nuk e arrinë dhe nuk do të kapin do të vitin e arshëm. Sepse, si shta dhe Egli do me thenë, po shikojmë dhe këto ekipet e kategorisë të tretë, japin maksimumin e tyre në fushat e tyre dhe këshu që duhet që gjithmonë të sigurosh kategorinë dhe pasaj të kesh kërkesë për më lartë, duke punuar dhe duke... Unë e kam thenë gjithmonë, Romi, që është kënajsi që
ka futbol dhe ka gjithandej futbol. Dhe ne në qarkun ton, duke pasur Devolli, duke Maliqi, Erseka, po Gradecin po e quajmë që është një ekip i formuar tashmë dhe ai me pak punë arrin edhe në kategorinë superiore. Kështu që uroj vetëm stërvitje të mirë, punë të mirë dhe pikët pasaj bëjnë të vetën. Nga njërë të ndimojnë një ose dy ndeshje, po le një ose dy ndeshje nuk arrin do të kapësh pasaj më lartë. Kështu që... Hector, mundet Maliqi nga Delvina? Është në vendin e parafundit, i rrezikuar. Është çudi për mua, deri dje ka pat cilësi Maliqi, Devolli ka cilësinë. Të tilla janë konjunkturat, Egli e tha, janë shumë të fortë dhe kundështarët, nuk është se kem më dikur atë me Malien apo unë më shumë i më shoj kësaj, domethënë duhet të ketë më shumë bashkëpunim, edhe në asamblenë që ne kemi bër, duhet të ketë më shumë Skënderbeu, Devolli, të ketë shkëmbim, të ketë marrje lojtarësh, të shfrytëzojnë lojtarësh, të aktivizojnë një klub, të jepet mundësia. Se janë shumë ekipe, pa. Dhe këto ekipe janë buroj për njëra tjetrën. Po deri dje ka patur probleme dhe Devolli kundra okay. Pogradecit, po kërdojnë më shumë Hector, harmoni. Kemi arritur tek minutat e fundit. Të falenderoj që ishe pjesë e këti emisioni. Ishte pak e vështirë, pjesë e parë, me zym, pak në ritëm, edhe ne në këtë pjesë të dytë, por gjithsesi u munduam sa to pak të përcjellim atë çka ka ndodhur. Rej, të falenderoj që ishe në këtë emision edhe më ke habitur me këtë mënyrë të forrit, me këtë largimin e këtij emocioni, por të gjithë presin sa më shpejt të shikojnë në fushën e Lojës dhe sa më shpejt tek ajo kombëtare se të pret. Ajo të mungon edhe ti mungon aty. Faleminderit. Çambazi, si gjithnjë, të falenderoj. Faleminderit ju. Që je pjesë e këtij emisioni me mendimet tuaja dhe që nuk përtoni asnjëherë të jepni opinionin për të gjithë shikuesit tan. Egli, një të falenderim vjen edhe për ju. Do t'ju uroj një suksese edhe ekipit tuaj, edhe ju sepse nuk ju prezantova pak në fillim të emisionit. Në këtë moment e keni detyrën e trajnerit. Dhe jo, deri në këtë ndeshje e kisha sepse kolegu ishte i dënuar, kështu që do të rikthehet. Iris, je lodur shumë, naturisht ju, së bashku me gjithë kameramanët që punojnë në studio, me gjithë teknikën, me gjithë montazhierët, të cilët që së bashku me stafin e transmetimit të sotëm bën të mundur dhe realizimin e këtij misioni. Por, falënderimi i veçantë shkon për të gjithë ata teleshikues dhe kur jelim takimin e ardhshëm? Të hënën e radhës. Natën e mirë deri atëherë dhe miru pafshim.